Atentati mbetur në tentativë i Michel Prelës kalon në burg tre të dyshuarit për vrasje. Dy të dyshuarit kryesor kanë pranuar gjithçka mbi planin e ekzekutimit, ndërsa është raportuar që edhe shërbimi informacion shtetror ka patur informacion një javë përpara atentatit të dështuar. Për ekzekutimin e Prelës, një biznesmen do të paguante 80.000 euro pas një konflikti për pazaret e drogës 7 vite më parë. Gjykata e Tiranës caktoi ditën e hënë masën e arrestit burg për katër të akuzuarit që në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë tetuar të kryejnë një vrasje me pagesë. Bëhet fjalë për plagosjen e Michel Prelës, më 20 korrik në afërsi të gjimnazit Partizani. Ngajtur grupi i përbërë nga 5 persona, i vetmi që kanë mbajtur pozita mohuese është Ervin Zallumi, që dyshohet si porositës për vrasjen e Prelës. Ndërsa personat e tjerë, duke nisur që nga Shkëlzen Buçi, që kishte rolin e ekzekutorit dhe që kishte bërë pazarin me Zallumin dhe bashkëpunëtorët ti kanë pranuar dhe shpjeguar gjithë mekanizmin për realizimin e vrasjes. Në hetimet e deri tanishme rezulton se Shkëlzeni ndodhur në vështirësi financiare pasi ai dhe familja kishin marrë kredi për të shëruar të vëllain që vuante nga një sëmundje pashërueshme dhe që është ndarë nga jeta, pranoi propozimin e Ervin Zallumit për të ekzekutuar Michel Prelën, i cili disa vite më parë kishte plagosur Zallumin me thik. 50.000 euro pas vrasjes dhe 30.000 të tjera në fund të vitit ishte pazari me Zallumi dhe Buçit. Ndërsa Buçi nga ana tjetër angazhoi Miklar Tolen dhe vëllain Ermirin si dhe Trim Hidrin për të ndjekur lëvizjet e Prelës si dhe për të larguar nga ekzekutimi. Të gjitha këto jo vetëm që janë pranuar nga dëshmitë të arrestuarve, por Buçi ka regjistruar edhe bisedën me porosin Zallumi dhe telefonin e kishte fshehur në një pajisje ngrohtë në shtëpi dhe që tani është në duart e hetuesve. Madje për këtë ngjarje prej një jave kishte marrë djeni edhe shërbimi informativ shtetror, pasi të implikuarit kanë qenë të shkujdesur duke komunikuar shpesh në celulare.